Kryetaria e Kësra Musha Radina i ka thënë se nëse humbet momenti i pranimit të Kosovës në Këshillin e Evropës, kjo është përgjegjësi e drejtë për drejtë e treu dhe hesive institucionale. Radina e tha se presidenti Vjosa Osmani, kryeparlamentari Glauko Njusa dhe kryeministri Albin Kurti, me garancitë dhëna përmes një letre të përbashkët, ku janë zëtuar se Kosova do t'i përmbush obligimet që dalin nga marrëveshja e Brukselit, dhe sipas tërheqja prej fjalës së dhënë, jo janë vetëm humbje, por edhe goditja me rëndë që mund t'i bëhet Kosovës në planin ndërkombëtar. Udhëheqja e Kosovës me veprimet e saj përfundimisht e ka humbur besimin, ndërkaq Kosova e ka shndruar në një vend që po izolohet dhe po ndëshkohet për ditë më shumë. Në krejt këtë situatë, shqetësuese kur po shihet qartë se vendi nuk ka as udhëheqje se as zot shtëpie. Prezidentja e vendit, Kathana Ratinaj, ka vendosur të hesh dhe të na bombardojnë me pamje nga eri, të pilotimit të një helikopteri, ka thënë kryetaria e AK-s Ramush Radinaj, i cili ka folur në fund të pranimit të Kosovës në Këshillin e Evropës.